20 njerëzit që u kthyen në robotë. 2. Historia e teknologjisë është e mbushur me arritje të mrekullueshme. Një ndërto është përmbysja e kufive të trupit njerëzor me anë të robotikës. 3. Kjo video do t'ju tregoj 20 njerëzit që kanë arritur të marrin përparësitë e kësaj teknologjie të re. 4. Këta individ kanë vendosur të transformohen në robot për të arritur qëllimet e tyre. 5. Në këtë proces, ata kanë mundur të shkojnë përtej kufive të trupit njerëzor dhe të pastrojnë rrugën për njerëzimin. 6. Në këtë video do të dëgjoni historitë e tyre të mahnitshme, të cilat do të ju mahnisin dhe do të ju frymëzojnë. 7. Këta 20 pionier janë njerëz të mrekullueshëm që kanë zgjedhur të kapërcejnë muret e mëdha të mundësive teknologjike. 8. Vazhdimisht janë sfiduar, por kur nuk kanë hequr dorë. 9. Ata kanë sfiduar normat e shoqërisë dhe kanë vendosur të shkojnë përtej atyre që shumica e njerëzve mund të imagjinojnë. 10. Shumë prej tyre kanë arritur të bëjnë gjëra që janë shumë përtej mundësive njerëzore normale. 11. Në këtë video, do të shihni se si ato kanë përdorur teknologjinë për të ndihmuar të tjerët. 12. Këta njerëz kanë vënë jetën e tyre në rrezik për të thyer kufit e trupit njerëzor. 13. Ata e kanë bërë këtë në mënyrë që të ndihmojnë të tjerët dhe për të treguar se çfarë është e mundur. 14. Këta njerëz janë një dëshmi për fortesën dhe guximin njerëzor. 15. Ata kanë treguar se si teknologjia mund të përdoret për të ndihmuar njerëzit dhe jo vetëm për të fituar para. 16. Këta njerëz janë shtyllat e teknologjisë së re. 17. Ata janë udhëtimtarët e vërtet të kufirit të ri të mundësive njerëzore. 18. Këta njerëz kanë treguar se si teknologjia mund të ndryshojë jetën e njerëzve për të mirë. 19. Ata janë njerëzit që kanë bërë të mundur për ne të shohim se çfarë është e mundur. 20. Kjo video do të tregoj se si ata kanë arritur të përballen me sfidat dhe të triumfojnë. 21. Do të dëgjoni historitë e tyre të mahnitshme dhe do të shihni se si ata kanë bërë përparim në teknologjinë e robotëve. 22. Ata janë njerëz që kanë vënë standardin e lartë për çfarë mund të arrijë. 23. Ata janë njerëz që janë gati të ndryshojnë botën. 24. Kjo video është një vështrim në jetën e tyre dhe se si ata kanë arritur të bëhen pionierë në teknologjinë e re. 25. Kjo video do të ju mahnisë, do të ju frymëzoj dhe do të ju ndihmoj të shihni se çfarë është e mundur. 26. Kjo video është një dëshmi e fuqishme për guximin dhe përkushtimin njerëzor. 27. Kjo video tregon se si teknologjia mund të përdoret për të ndihmuar njerëzit dhe jo vetëm për të fituar para. 28. Kjo video do t'ju tregoj se si këta 20 njerëz kanë arritur të ndryshojnë botën. 29. Kjo video do të ju tregoj se si ata kanë arritur të thyenin kufit e trupit njerëzor. 30. Kjo video do t'ju tregoj se si ata kanë arritur të ndryshojnë mënyrën se si ne e shohim botën. 31. Kjo video do t'ju frymëzoj të shihni se çfarë mund të bëhet kur vendosni të shkoni përtej kufive të zakonshëm. 32. Kjo video do të ju tregoj se si këta njerëz kanë arritur të ndryshojnë jetën e tyre dhe jetën e të tjerëve. 33. Kjo video do të ju frymëzoj të shihni se çfarë mund të arrini kur vendosni të sfidoni normat e shoqërisë. 34. Kjo video do t'ju mahnisë me historitë e tyre të mrekullueshme dhe do të ju frymëzoj të shihni se çfarë mund të arrini. 35. Kjo video do t'ju tregoj se si këta njerëz janë bërë pjesë e historisë. 36. Kjo video është një dëshmi e fuqishme për guximin dhe përkushtimin njerëzor. 37. Kjo video do t'ju tregoj se si këta njerëz kanë arritur të bëhen pionierë në fushën e tyre. 38. Kjo video do t'ju tregoj se si ata kanë arritur të ndryshojnë mënyrën se si ne e shohim botën. 39. Kjo video do t'ju tregoj se si ata kanë arritur të bëhen pjesë e historisë. 40. Ju ftojmë të shihni këtë video dhe të merrni frymëzim nga këta 20 njerëz që kanë arritur të ndryshojnë botën.